Të përndjekurit politik përfaqësojnë një pjesë të rëndësishme të historisë së popullit tonë. Në një intervistë për Adrianet, nën kryetari i Asociatës së të përndjekurve politik antikomunist demokrat, avokati Amerita Dakovelli Çela, shpreh se kjo shtresë aktualisht nuk është e përfaqësuar, madje e cilëson si të diskriminuar këtë kategori. Në këtë qeverin që është sot, normalisht që nuk ka se si të kenë vend të përndjekurit politik, se nuk mund të jenë në një vend kryetari i parlamentit që vjen nga një parti, po marrë ato si shembull sepse është në nivelin më të lartë të përfaqësimit të ish komunistave ose që janë akoma sepse ato e kanë gen ato dhe nuk ndryshojnë, nuk mund të jenë në një vend. Pra, nëse ti i je përparësi kësaj lloj shtrese komunistëve, normalisht që s'ke se si jep përparësi të përndjekurve politik, absolutisht. Madje unë them që nuk është se komitetit përndjekurve politik që u krijua për përfaqësim në nivel qeverisë, që çfarë do lloj qeverie të vinte të ishte në ekzekutiv përveç shoqatave që përfaqësojnë grupimet të përndjekurve politik, ishte komiteti i përndjekurve politik dhe sot nuk ndjehet fare. S'ka asnjë lloj influence. Është bërë njësh me qeverinë apo kundërshton qeverinë, nuk ka asnjë lloj, domethënë ne nuk e ndiejmë, unë nuk e di nëse juve jeni gazetar, keni dëgjuar ndonjëherë për komitetin e të përndjekurve politik? Absolutisht jo. Ja. Që është në rang hierarkie, është rang ministror. Kështu që në këtë kuptim, në këtë qeverisje sot, pra prej 8 vitesh, të përndjekurit politik mbase nuk kanë pas vendin e duhur dhe më përpara, sepse duhet kishte një vend të caktuar në histori e Shqipërisë, ashtu siç edhe një vend të caktuar në historinë e re, pra jo në vetëm në historinë e vjetër dhe në historinë e re, por të përndjekurit politik sot ndjehen fare të papërfaqësuar, madje të diskriminuar. Sot të përndjekurit politik janë diskriminuar, nuk është parë dikur, edhe kur kanë qenë partitë e majta në pushtet, shifej pak kjo pjesa, është i përndjekur politik, edhe pse unë vetë nuk e mendoj që një njëri të kapet fort mbas pjesës të përndjekurit politik, duke mos pas integritet, por një përndjekur politik që ka integritet moral, intelektual, profesional, nuk duhet të shifet si armik i qeverisë së majt apo si mik i qeverisë së djathtë. Absolutisht që nuk ka asnjë lloj përfaqësimi. Absolutisht që nuk kanë asnjë lloj përfaqësimi. Të paktën përfaqësim që të jetë me idenë se është i përndjekur politik. Mund të ketë të përndjekur politik që janë në punë sot, por mbahen në punë sepse janë bërë njësh me pjesën e pushtetit, por jo se janë të përndjekur politik, asë janë parë se kanë apo s'kanë integritet, janë heqë, janë flagë nga puna. Për zonjën Dakovelli, strehimi, që është një plagë për të gjithë shoqërinë shqiptare, rezulton si një nga problemet kryesore dhe të pazgjedhura edhe për të përndjekurit politik. Pjesa e strehimit që është plagë për gjithë shoqërinë shqiptare, por të përndjekurit politik, në qoftë se çdo shqiptar kishte një shtëpi në vitet 91, pavarësisht se u ndan, pra filloi kjo pjesë pjesa e pluralizmit në Shqipëri, u shoqërua dhe me këto, do të thonë privatizuan banesat, ato që i kishin, të përndjekurit politik nuk, që një pjesë e tyre janë dhe ishpronar, nuk morën as pronat e tyre, u kthyen nga internimi, nuk arritën dot, do të thonë pak u bë apartamentet që u ndan në Shkozet dhe një pjesë e apartamenteve në veri të stadiumit. Nuk është se është parë me përparësi kjo shtresë e shoqërisë. Është bërë shumë pak. Në kryetari asociatës e të përndjekurve politik antikomunist demokrat, që ushtron edhe detyrën avokates, e li situatën aktuale dhe me përfaqësuesit e kësaj shtrese që nuk e kanë kryer detyrën siç duhet. Në mendimin tim, dhe ky është mendimi im fare franco, po e them,
që një pjesë e gabimit është edhe atyre që kanë përfaqësuar të përndjekurit politik në këto vite, që duke u joshur nga një pozicion që i është dhënë, nuk kanë kërkuar, pra nuk kanë qenë kërkues në të drejtat e gjithë shoqatës. Thjesht janë kënaqur me atë që i është ofruar, por nuk e kanë kryer misionin e tyre si përfaqësues i të mërdjekurve politik. Madje me keqardhje them që në oportunizëm kam dhënë vërtetime për njerëz që nuk kanë qenë të përndjekur politik, dhe duke e shpërndar këtë pjesë, do me thëmë kjo është sfumuar dhe sot në përrethe, me keqardhje them, i duket sikur të përndjekurit politik, hëse e kanë marrë dëm shpërblimin, të përndjekurit politik, ja unë kam timat, e kanë marrë dëm shpërblimin, po ju desh të hanin buk të ashin në këtë ko, sepse i kanë fmit nga puna, apo nuk kanë akoma shpi, arrinë për villat të plazhit, këto janë të përndjekurit politik. Për të vendosur barazia midis tyre dhe pjesës tjetër të shoqërisë, do të duhet të bëhet shumë, thot avokatja. Nuk mund të them pothuajse asgjë, por nuk është bërë sepse nëse jemi në një grafik dhe pjesa më e madhe e shqiptarëve që nuk ishin me partinë në pushtet apo që ishin populli thjesht, ishin në nivelin 0, të përndjekurit politik në kurbën e grafikut ishin në nivelin 90. Kështu që të vinin në nivelin e popullit duhet të bëhej disi. Në këtë kuptim mendoj që duhet bëhet, por nuk them që pse ti je i përndjekur politik dhe pse je pa integritet, dhe pse pra duhen parë në kompleksitet. Sigurisht, një parti politike apo një drejtues institucioni kur merr një të përndjekur politik, sigurisht që duhet ta marrë nëpërmjet konkurimit, sigurisht që duhet ta marrë që të plotësoj kriteret, sigurisht që duhet ta marrë për pjesën e përfaqësimit politik që të ketë integritet moral, profesional, të gëzoj në popull këtë lloj integriteti, jo vetëm për vete. Pa tjetër, por jo të largoj së është i përndjekur politik. Po, cili nga programet e partive politike në vendin ton i jep të përndjekurve politik hapësirën që ju takon? Po, sigurisht që partit e djatha. Të përndjekurit politik i përkasin sferës të djatha, ma dje janë gjithmonë të djatë, dhe unë me keqardhje them që në programe politike pa tjetër që janë, por me keqardhje them që nuk është bërë edhe për faktin se partitë të djatha e kuptojnë që ajo është shtresa më besnike dhe po ta them me shumë keqardhje që duke ditur që është shtresë besnike, e dinë që votat janë të atyre dhe nuk ka nevojë që të shkojnë dhe të t'i ofrojnë pozicione apo t'i ofrojnë vende, sepse vende i ofrojnë më shumë atyre që janë të lëkundur, edhe për t'i marrë për vete, kurse këtë shtresë e dinë që është shumë besnike ndaj forcave të djatha, se e ka në gen. Ne jemi rritur me atë edukat. Unë që ku kam lindur jam persekutuar dhe asnjëherë nuk kam qenë bashkë, por nuk mund të jem bashkë, do me thonë, ti jep statusin e veteranit, nuk kam absolutisht asnjë gjë sepse jam, ajo është një pjesë e rëndësishme e historisë së Shqipërisë. Por historia e Shqipërisë ka bashkë të përndjekur politik, familje fisnike që shpenzuan pasuritë e tyre, që shpenzuan intelektin e tyre, që erdhën nga shkollat jashtë shtetit dhe ju kushtuan luftës nacionaliste, sepse ishin nacionalistë dhe e donin Shqipërinë, por që regjimi Enver Hoxhës i pushkatoi, u persekutuan për gjithë vitet dhe nuk janë kthyer të drejtat, se drejta nuk është vetëm që ti merr dëm shpërblimin, e drejta është që të kthehen të gjitha çfarë tu morën, edhe ai integriteti që tu morën ato vite, të kthehen. Pra të edhe ato janë veteranë. Duhet marrin pensionet, mund të kesh integritet me një pension minimal? Edhe se ka një ligj, ke ligji për sigurimet shoqërore, ka një
ka mos jemi mos i mohojmë të gjitha, ka një paragraf ose një dispozit që të përndjekurve politik i japin një shtesë pensioni për t'i barazuar, do të thonë që shkon deri ke 100 e ca mijë lekë. Po është pension minimal, kanë punuar në për bujqësi dhe që se ishin me shkollë të lartë. Do me thëmë vetëm se ishin të përndjekur. Në këtë kuptim, them që integriteti apo digniteti njëriut barazohet edhe me integritetin ekonomik. A do të ishte zgjidhja e duhur krijimi një force politike që t'i përfaqësonte drejt për drejt të përndjekurit politik? Sipas zonjës Dakovelli, krijimi një partie do ta forconte këtë shtres, por do të dobësonte partitë e tjera ku ata aderojnë aktualisht. Kjo është diskutuar gjithmonë dhe unë nuk e di, domethënë, kjo nuk është një përgjigje që unë mund ta kthej në një pyetje pa e shtjelluar, se ti mund të jesh një shoqat dhe mund të kesh forcën tënde për të shkuar deri në fund dhe për të arritur qëllimet që ke të në pjesën e programit tënd, dhe mund të jesh dhe parti politike dhe mund të kesh përfaqësuesit të tij dhe mund të luash të njëjtin rol si shoqata. Ndoshta një parti politike dhe mund ta kishte forcuar më shumë pjesën e shoqatës, sepse do paksonte radhët e antarëve të partive të djathta. Unë mendoj që të përndjekurit politik janë shtresa me kauzën më të madhe. Do me thonë, s'ka asnjë lloj shtrese sa ka kauzi përndjekurit politik. Dhe kjo do t'a forconte shumë, do me thonë, krijimi një partije ose fokusimi në një parti politike të përndjekurve politik sigurisht që do t'a forconte. Nëse do t'kishtë një përfaqësues në parlament, do t'kishtë një zëri fort. Sigurisht, po kjo mund të bënte partitë djathta t'i thrasin, po e them në gjuhën popullore, t'i thrasin mendjes për të marrë të përndjekurit politik dhe për t'i pasur përfaqësues aty, jo gjoja të përndjekur politik, sepse me atë të vetën partitë politike kanë atje të përndjekur politik, se sa të përndjekur janë ato dhe sa kanë përfaqësuar ato, do të thonë kishe Pjetër Arbnorin, kishe se sa kanë përfaqësuar ato të përndjekurit politik apo sa kanë ndjekur ato çështjet e të përndjekurve politik në momentin e përfaqësimit, kjo pastaj është gjë për t'u analizuar dhe unë mendoj që nuk është se është arritur.